Goca, bravo, bravo. Ju lum, kërcimi shkëlqyer. Jo sigurisht e kam. Kohës në institucionet shqiptare në maj të 2023-shit. Yes. Paska ça kohë, domethënë nuk është hoqën Banka e Shqipërisë më sakt, e hoqi licencën dy prej nga këtyre institucioneve të mikrokredive, dhe njëra nga këto ishte Final SHPK. Ishte edhe një tjetër, po s'm kujtohet tash se nuk po e përmend. Nuk janë banka, janë institucione mini kredish. Po, që t'japin kredi pa kurfar kolaterali. Sepse e bëjnë këtë për arsyen e të qartë dhe të pastër, sepse më pas ta marrin 4 fish, 5 fish, 6 fish, shtëpi, toka, pasuri, çatkesh, sepse hyn pasaj në një mekanizëm, në një sy cikloni, në një vrim të zezë, që me nërteje dhe breket milion nuk kanë të ngopme. Historia që të dëgjoni është historia e një vajze që është një proces divorci, që ka marrë 400.000 lekë shkretës si duheshin, 400.000 lekë, në një pamundësi për t'i paguar, nuk e pagoje, shko shende për këta. Më pas, i erdi një lemrim dhe tha, këto janë për paguar, gjeti parat dhe vajti pagoj të gjitha. I ka paguar 8 fish. Ha? Herën e pari i ka paguar 3 fish, tani janë edhe 5 fish të tjera. Po që mërsa duhet me pagu, se më qmire ka pagu 1.2, ka pagu 1.2, duhet pagu edhe 2 milion. Tjera? Për 400.000 lek, po. Që thumërë, jo? Interes shumë i mirë, 410% e kanë interes. Wow. Pra vajza i ka paguar, këtu i ka të vërtetuar me gjitha dokumentat mandat pagesis nga një bank e nivelit të dytë që ja kalonin kësaj mikrokredisë së parë, dhe më thënë kësaj final, final SHPK. SHPK. Mi për që ndonë në këtë histori? Pra ti në momentin e parë që nuk e paguan këtë kredin për një minjë arsye, nuk e se të vazhdon të rritet kamata ose procedura që keja pëse këtë unë të grumbullohen, interesi munguar. Jo, ka shpiku një mekanizm shumë interesant, kriminal do thoja, jo interesant. Që ja shesi një kompanije tjetër si kredit keqe. Pra, në qëfëse kompanijë së pari, ke ngellur dhe 200.000 lek pa marë, ajo e shetë 400.000 lek, ke një kompani tjetër, e cila, këtë 400.000 lekshin që e shidik ajo, e qonë 1.4 milion, që ta kërkon ty tashmë, për shkak se nuk e paguar. Pra, ja, shatë dole, regulli bankar, apo përqindja, apo interesi. Da janë arrestuar disa vezë, dëm... Pra, kjo, që të kërkon 1.4 milion lek, nëse nuk e paguan mirë të merë dhe shpinë për 1.4 milion lekë, merë një pronë, këtë njënë se qëra tjetër, apo këtë njënë se qare, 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 qare. Po qaqë nga lesha, qaqë nga lesha që vrau vetën para spaku të përë. Pa tjetër. A ju bësë se bepë për... Të pofoja që gjitha këtë isëri në këtë vënd kanë quar njërës në tentativa për vrasje të vetës e tyre, por edhe me pasoja të rënda, me humbjën e jetës, gjaxhi që helmoj vetën, dikush tjetër u vra, nga këto marrina sepse nuk gjetë, ne jemi munduar të klasim disa herë në fakt për isë vërtetës, majsa mundemi, majsa rase, na vina të nënëse se nuk mund klasit këshu në ajrës të generis. Si që është rasin kritik se vajzi që është të lush në mente kokës, po jam i bindu që pas këtyre pameve që do të ndjekin këto institucionet e varsisa që ka, vajzën do të anëzjen të qetë sepse i ka paguar ato lejtë. I ka paguar më tre fish, i ka paguar tre fish. Vajza është në një regjim përmbarimor, që moment në parë që lidh kontrat me një punë marës, një këshu pëndënës, që i kalon paga në banga sa i majnë gjithë lekët, dhe të rohët punojnë zes për shkak se dungë ta, ta vjedhin lartë të poshtë. Mi përvajtë është në përthash është në proces divorci. Mund t'i marin edhe kujdes të arin e fëmijës. Pa tjetër i kanë shkaktuar... Sepse rezulton pa tardhura. I kanë shkaktuar të probleme, përveç a i du të risë madhe të lekëve, të marrë është 400.000 lekë, të thesh 6 milion lekë mraba, vetëm në këtë vënd bënë vaki. Hapi i parë. Miqë të Stopit, përshëndetje. Ankesa që do të trajtojmë sot ka të bëjë me një kredi, por fillimisht le të rikujtojmë pak se çfarë ka ndodhur së fundmi me shoqërinë Final SHPK. Në maj 2023, Banka e Shqipërisë revokoi licencat e dy subjekteve financiare Jo Banka dhe nisi hetim ndaj 9 personave, ndërta dhe administratorit të subjektit Final SHPK, në ndryshimin se kanë përdorur licencat si kompani mikrokrediti për të zhvatur mira qytetarë për mes skemave të rifinancimit me kushtet të këqia të kredive të vjetra apo për mes shantajimit për blokim pronash. Dhe nuk kanë gjendë pak të herët kur qytetarët kanë arritur në masa drastike, kanë tentuar apo janë vetë vrarë për shkak të kredive. Natyrisht, kjo ka qenë një skemë e cila, kur doli në publik, shkaktoi një shok të madh për gjithë shoqërinë shqiptare, sepse numri të përfshirëve ka qenë një jashtëzakonshëm. Pra flitet për gati rreth 100 mijë persona të përfshirë, çka do të thotë që gati gjysma e familjeve shqiptare
janë, që janë aktive sot, janë përfshirë në një skem të ngjashme. Kjo është një ngjarje e cila do duhet të kishte përgjegjës, kjo është një situatë e cila do duhet të ishte menaxhuar shumë më mirë, por fakti është që është lënë të degradojë të tillë, dhe sot që flasim ne kemi gati mos gaboj diku tek rreth 20.000 ankesa, të cilat po trajtohen sot nga prokuroria. Në vitin 2019, qytetarja Edra Koroveshi ka marrë një kredi 40.000 lekë të reja dhe për shkak të mos shlyerjes, kjo kredi është shitur. Në 2019-ën ka marrë një kredi 400.000 lekë të vjetra. Nuk e pagova dot atë periudhë se për ca probleme të mia e lash. Një ditë bukur, qytetarja kontaktohet nga një përfaqësuese e shoqërisë Final SHPK dhe i kërkohet që pagesën e kredisë ta kryejë ndaj kësaj shoqërie, plot 120.000 lekë të reja. Pastaj më erdhi një zarf te prindrit e mi na përmbarimi. Edhe e marr zarfin, e lexoj dhe mora masa. Tash unë për të hequr e kam këtë. Edhe e pagova. Kam dhe faturat. Këtu kemi faturat që ju keni paguar kredin për disa muaj, apo jo? Ndërkohë, pasi e shleve dhe këstin e fundit, a mori një dokument që kredia është mbyllur? Jo, kam folur me një gocë në telefonat Tirana dhe i kam thënë, i jemi në rregull, a më duhet në një dokument që unë këtë kredi e kam shlyer dhe nuk jam më debitore ndaj shtetit, nuk ka nevojë tha se jeni në rregull me kredin. Tani, shohim se faturat dhe pagesat që ju keni bërë janë në një bank tjetër që ju keni bërë dhe përfituesi është Final SHPK. Pse? Pse kështu më tha ajo goca që fola në telefon? Atë që ju sqarova që të mos hallakatemi. E i thot Panos Saku, janë mbi 100.000 familje shqiptare. 20.000 konkretisht sipas Panos, janë nëpër prokurori tash për këtë punë. Ore, kam marr 400.000 lekë, të kom pagu 600.000 me kamat, vonese, me kosto, me gjëra, po si po më kërko këtë prap, një kompani tjetër që kjo e ka shitë si kredit keqe, kërko 4 milion lekë mua jo, për 400.000. A, ta që e bleva unë këtë, s'pagove ti do 2 muaj. A? Blejnë borgjë. Pa tjetër. Kanë kryu dhe skemat e përmbarusit, të tyre dhe kërcenime. Personalisht, vazhdoj të jem në cikle këto, si quhet, kreditore, ka muaj, ose ka pasur muaj, dikur që s'mundisha. Banka në marrëveshje me mua bënd, oke, do të mbledhim 3 muaj bashk, por do të ndryshoj për këto 3 muaj që ke vonuar lekë, do të ndryshoj kaq për qind. Do shtosh 20.000 lekë në muaj. Dakord? Po jo të marrësh 400.000 lekë, e të pagush 6 milion lekë mrapa, kjo s'më lut mendsh. Sepse bankat funksionojnë ndryshe për realisht të nivelit dytë. Këto kompanitë e mikrokredive janë qërë su dhe thoni ju më, qërë vebi ju më, qërë ishë Gjaferi më. Ato kanë qenë ustalar mirëfillë të zdi. Jo ustalar si këta. Vazhdimi. Por ku qëndron problemi? Në shtator të 2024-ës, më erdhi një vjen tek puna një zarf na përmbarimi, edhe mendova se si shfarë përmarë, sinqerisht. Në hapë zarfit është për një kredi që ti ke lënë brapa me. Më qa kredi e thash, unë e lava kredi. Jo tha është 1.200.000. Përmbaruesi më tha që duhet do merren masa, ndaj ligjit, që ti duhet ta paguar se në të kundër të hiqen pronat, mund do edhe të përfundosh në burg. Bëj që duash, unë s'kam që të t'japi, thash, unë do t'jap shpirtin tani, se unë kam edhe një fëmijë për të rritur. Ndërkohë, ke biseduar me të njëjtën vajzë përfaqësuese të Final SHPK? Kam folur me atë vajzën dhe ajo vajza më ka thënë që nuk di çfarë të them se nuk kemi më ne më kompetent për këtë, po si nga ta marrun veshit tash që ku më vajtën lekët më vajzë që dhe mua mos të më bie në qafë kot për mbarimin. Cilat janë pasojat? Pra çfarë pune të prish kjo kredi? Kjo për shkakun un tani jam në proces gjyqësor. Un nuk mund të punoj me siguracione. Se direkt e shteti mi mia. Nuk kam si të justifikojm edhe në gjykat me çfarë e mbaj fëmijën tim. Përderisa unë të dalë në sistem me siguracione direkt e shtetimi me. Ti je në proces divorci apo jo? Po, ndalë. Dhe pjesa që kam më shumë frikë është te vajza, se kam frikë mos më marrin dhe kujdestarinë e çupës. Edhe mua kjo kredia po më prish shumë punë në çdo lloj aspekti. Kërkoj ndihmën tuaj të emisionit Stop Masë më ndihmoni. Që ta zgjidh këtë çështje dhe unë të jem e qetë me vajzën time.
Pra vajza pranon qartë pasën, më kanë krijuar probleme pa fund. Po i ka paguar, më ka letrat, ka dokumentat, ajo më ka. Do shkojnë gjykatë, do thotë gjykatë që se do të detyrohet të punojë nxehtë, se po ta çoj pagën në bankë dhe e bllokoj përmbarimin me një vendim idiot, absurd. Thotë pagën në bankë se çdo do se duhet ushqej veten dhe fëmijën. Po gjyqtari do të thotë me çfarë jeton ti, po unë se apo. Ti ke edhe lek për ta mbajtur. Ta mbaj bashorti, ku di unë. Atë e vendos gjykata, po pse të vendosësh përballë një klauzole, një fakti që duhet ishte. Telefonoj me njërën nga këto vajzat, e ku diun se qishte atje, po shikova se ti ku ke paguar aty, nuk ke vënë se për çfarë ke paguar. Pra ka pagu lekët kjo, dhe nuk e ke përcaktuar ti aty për çfarë ke paguar. Që është hyrje e detyrimit. E, ka pagu gjithatë lekët për manikyre, po, se keni kuptu jo. Po, nëse janë, për po manikyr. Nëse janë të paguara korrigjota jo, se shumë aty është. Ku ka vajtur? Se morët lekët, pra ka vajtur lekët. Shuma, ku ka vajtur shuma? Kjo kompania që e mori lekët nëpërmjet bankës niveli 2. Ktheheni lekët, sa ka paguar zonja 1.500.000 apo sa ishte, na thënë këto lekët, shkruajtjen e para për çfarë ke, i kanë për detyrim shlyerje borxhi kredie çka kam. Ah. Po s'ka nevojë më. Lekët ja keni marr patë. Po modifikohet jo. Qëllimi më së është kaq e thjeshtë. Çka ka ndodhur? Ja kanë marr lekët, që janë gjitha faturat siç dhe i pat, dhe kanë quajtur prap kredi të keqe. Shëndet Greta, uftofem duket. Morshat keqen. Ja kanë qyt prap kredit keqe dhe e kanë shit në një mikrokredit tjetër. Me pu, pu, pu. Edhe pse i kanë marrë 1.200.000. Ja kanë marrë 1.200.000. Po, po pse s'ke shkruajtu për qarë janë këto lekët e kanë shit prap një vend tjetër. Që i kërkojnë, 1.900.000 kërkojnë tjetëri. A i tjetëri prap do e shesit, pasi të mori ca lekë, do e shesit dhe i një për kredit tjetër një 3.000.000. Deri 60 vjeç gota, që do bëjt e kredit, që qa pune ka. Digjeni. Në një përmbledhje mund të themi se sipas dokumentave që përmbaruesi kërkon shlyerjen e pagesës, kreditori është Credit Al, i cili ka ndryshuar emrin nga Mikrokredit Risk dhe në asnjë moment nuk lexojmë emrin e shoqërisë Final SHPK. Pse duhet ta paguaj unë kur unë kam faturat? Edhe mua kjo kredi më hap shumë probleme në gjyq. Atëherë, ti ke faturat që ke paguar diçka që nuk përshkruan që ke paguar këtë kredi aty dhe për më tepër nuk ti ka komunikuar kurkush këto letra përveç meje që po flasim. Sa të kanë thënë tjerët që të paguash nuk e di dhe të të asqerosh me tjerët se çfarë ke paguar këtë aty, lutem. Juve kush ja u ka sjell këtë letrën? Shoqëria Kreditale SHPK ka sjell komplet dosjen këneve që ka këtë detyrim dhe këtë vendim gjykate original që i kam unë në zyrë. Gjej ata dhe thuaj çfarë kam shlyer ata dhe për çfarë ata ashtu, sepse në përshkrim thot pagesë, por ku e dim ne që s'ke pas detyrime të tjera ti tek ata ndaj këtij që ta ke bërë për një kontratë tjetër apo për diçka. Ti prandaj bëj përshkrimi për filan kontratë çdo pagesë që bëhet. Pyetja që shtrohet dhe mbetet pa përgjigje është se ku i kanë marrë të dhënat eksakte përfaqësuesit e shoqërisë Final, shumën e plot dhe numrin e kontratës. Kjo është kredi e bler nga ne. Totali që ju ka shkuar si debitor është 197.000. Në shkurt të 2021-shin këtë kredinë e ka shitur ne dhe normalisht duke qenë se ne nuk kemi pasur kontakt. Kemi pasur një mundësi komunikimi. Ky ka kaluar në përmbarim. Atëherë, Mikrokredit Risk jemi po ne që jemi kreditali. Ne kemi dokumentat që ju keni firmosur, them si ka pasur edhe Finali në të njëjtën kohë. Kjo është pyetja ime ndërkohë. Se unë nuk kam një kredit tjetër dhe unë pagesën ja kam bërë gabimisht Finalit, sepse Finali mund të më ketë mashtruar. Çfarë ndodh? Në këtë rast do duhet shkosh të pyesësh që pse ju e ka shitur dy herë kredit. Nuk. Edhe në momentin që këne na konfirmon që e ka shitur dy herë dhe ju e keni shlyer, ka tjetër që një e këtë mbrapsht që dokumentacion. Si pas bankës kur shmarë kredia, një herë në thuet se kredia tashmë është e Final SHPK, dhe në një pik tjetër në thuet se është tek Mikrokredit Risk ose tek Credit Al. Ne kërkuam të kontaktoni me punojësit e Final SHPK, por ishte e pamundur. Kërkuam zyrën, e gjetëm edhe pse shoqëria Final SHPK është sekuestruar nga prokuroria sërish pranë zyrave të tyre kishte punonjës, por na u pohua se ishin punonjës të prokurorisë. Më falë që nuk isha i sakt, 1.970.000 lekë.
1.970.000 lek. A, për 400.000 lek, vajza po paguan. Kjo është pagesa e tretë që do bëj goca. 3.200.000 lek deri tani që flasim ne. Vogla. Se kush e di ç'vazhdon brapa. Pa, jo, pa, nuk kam. Mas kësaj nate i bëj thirrje gjithë shqiptarëve. Mund t'jeni hallëxhi, mos i hyni këtyre skemave, se s'do dilni as sekundi. Ma besoni. Është një tmerr i madh, është një tmerr. Si zgëlojnë shumë marrina, gëlon dhe kjo histori. Po përveç kësaj, se dikush thotë, "O vëlla, unë nuk kam marr kredi në herë, po emri im është në kredi." Sepse është ajo skema tjetër që gjeshin kartat e njerëzve të pamundur ose të paaft, ose të pakujdesshëm, i futshin kredi nëpër banka kështu të nivelit dytë ose në këto fondacione. I kanë vënë dorë zanë, mikrokredit, ha, bravo vetëm kur i vjen letra. Ke qenë garant për Gendi, po Gendi s'ka pagu, po s'konfirmos djove, apo karta ose jo. Garant për njërin që do më marrë celular të ri, e kupton? Ashtu da. Është një skemë e pastër. Mashtrimi total dhe në kam moment që duhet hetohet në këtë vend, sigurisht janë hetuar paratë inceneratorëve, po dhe kjo nuk është pak. Vazhdimi. Tu kemi të bëjmë me një rast të pas mashtrimi. Pra, një person ka marrë në telefon të dëmtuarën dhe e ka gënyer duke i thënë që ti duhet të derdhësh një sasi parash, pra borxhi që ti ke e ke ndaj kompanisë finale. Ndërkohë që borxhi ishte ndaj kompanisë mikrokredit. Këtu kemi të bëjmë me një grup të strukturuar i cili ka organizuar një mashtrim. Para sepse u la për një kohë të gjatë mos shlyre e borxhit nga dalja e urdhrit përmbarimor ndaj kompanisë mikrokredit, dhe kjo do të thotë që kompania mikrokredit ishte në dieni të lëvizjeve të zonjës. Kompania finale ndërkohë ishte duke marrë pagesa dhe nuk kontaktonte me personin që po kryente pagesat, pavarësisht se nuk e dinte se për çfarë po i merrte këto pagesa, pra teorikisht. Nuk e dinte. Ti s'ke një llogari kundërparti llogarie për pagesën që po merr. Ai s'të ka asnjë borxh ty, ndërkohë që po të paguan ca lek. Ti duhet të shqetësohesh. Këtu situata ka dy kahë, është një para çështja penale dhe çështja civile. Çështja penale ka të bëjë me punonjësin që ka marrë telefon. Zotria që ka marrë telefon apo zonja, nuk e di se çfarë ka qenë. Ka qenë duke kryer një mashtrim me synim për fitimin e 120.000 lekëve të reja. Nga krau tjetër, kemi çështjen civile, tashmë kompania final i detyrohet zonjës 120.000 lekë që i ka marrë gabimisht dhe duhet t'ia kthejë ato. Çfarë duhet bëj zonja është të shkojë të interesohet për tek administratori shtetëror, i cili është vendosur në krye të kompanisë final, që po administron kompaninë final, dhe t'i bëjë një kërkesë bashkë me një avokat. Besoj javën tjetër do t'ju jap përgjigje që paratë e vajzës kanë mbajtur diku duhet, se me Demex pas kanë pasur për shkrimin e dur, për çau paguën këto para. Për fat ato ekzistojnë të regjistruara, janë gjithë dokumentat e tjera. Janë faturat minon ashtu. I kalojnë asaj llogaris. Çka ka nevojë vajzat? Ja, tjetër rreqe që e pas ka shit për herë tretë atje ti thotë jo, se kam kredit mirë, jo kredit keqe. Edhe kjo që i shet për herë dytë, për herë tretë, çfarë bëni më thritini menën, se i mordh me qafë njerëz, me i mytat. Shit kenjoni, i ka marrun 300.000 lekë. E 80-380.000 lek, ka gjeli 20.000 lek, kredi e keqe kjo. E shet kja i, a i thot, sa do më shet 5.000, pra fiton prap tjera. Po jo mos e do në gjeli dhe fitimin e vet a i. A bravo. Jeter. A i e merë 5.000, thot, kjo kredi e keqe, i qoj shkrejs me përmbarim. Ke 2.000.000 lek për të më dhondi mu. I e 5.000 e shkrejta se ka ju në rrët vicios. E shet prap si kredi të keqe, a i e bleja i tjetri. Thot, ke 4.000.000 për të më dhondi mu. Se si ke... Kaq. Kjo është historia me ta zhyt shkelmi në fyt gëngë gëngë gjithë ditën. Kthehemi pas pak. 067-220-88-88 denonconi me video çdo gjë që ju duket e padrejt, sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju.